Konflikti mes dy ortakve ndërtue, Sin Olanaj dhe Albert Almuça. Zori në pas skandalin e shitjes së pronave mbi një herë. Ndaj me thirrjen duam shtëpit tona. Pronarët të cilët kanë bler hyrje në pallatin në ndërtim në rrugën Dremjeda, kanë dalë në protest këtë të shtunë. Ata thonë se të gjitha dokumentet i kanë të rregullta dhe kërkojnë nga institucionet të vendosin drejtësi dhe ata të hynë në banesat e tyre. Përveç se kontrata është e rregullt, ka kontrata është e bllokuar që në vitin 2017 edhe në hipotekë. Të ndryjë drejtësia të mbaroj ato vendimet gjyqësore sa më parë, që të në mbaroj pallati, këtë kërkojmë. Gjithashtu pronarët e hyrjeve në këtë pallat thonë se ndërtimet po bëhen me ritme të ngadalta dhe se procesi i ndërtimit është bërë selektiv. Puna është që këtu punimet po vazhdojnë shumë ngadalë dhe në mënyrë selektive. Kështu mendojnë të gjithë banorët, sepse po të shikoni në objekt, shumica e banorëve të palës Star Construction banojnë aty, ndërsa pala tjetër janë lënë apartamentet të pambaruara. Ndërkohë gjykata e Tiranës ka caktuar masën e sigurisë arrest në shtëpi për dy biznesmenët Albert Almuça dhe Sin Olanaj dhe detyrim paraqitje për tre punonjësit e sigurisë së kompanisë, Shkërzem Biberi, Sander Margjeka dhe Alfred Lumani. Vendimi u dha këtë të shtunë në gjykatën penale nga gjyqtarja Regina Merlika, ndërsa biznesmeni Sin Olanaj nuk u paraqit pasi ndodhej i shtruar në një spital privat në Tiranë. Sipas prokurorit Dritan Nushi, rezulton se midis dy biznesmenëve Olanaj dhe Almuça, bashkëpronar, ka patur konflikte të vazhdueshme prej kohësh, i cili kulmoi edhe me ngjarjen e fundit. Ai kërkoi gjykatës të vendosë masën arrest me burg për të gjithë të arrestuarit, kërkesë që nuk është marrë parasysh nga gjykata, e cila i ka liruar në masën detyrim paraqitje dhe arrest shtëpie. Ndërkohë i pranishëm në seancë biznesmeni Almuça ka pretenduar se prej 3 vitesh ka patur konflikte me Olanaj, ndërsa ka mohuar të ketë njohje me dy personat që e kanë qelluar.